Para varrete i mer president no lcino per cui tu lidi è president del Luftrat nel brodia nel territorio ve shqiptare nel rajon. Ne veç antivo per cui tu vei 120 vjetori beteje se nuk shiqet për mbrojtje në plavës dhe kucis. Njarjet e përkujtuan veprimtar, politikan dhe intelektual nga Malizi dhe rajonit të cilët theksuan vlerat historike të këtyre njarjeve. Ish deputeti dhe kryetari pari lidhjes demokratike në Maltezi, Mehmet Bardhej, vuri në duke sakrificat e popullit shqiptar në mbrojtje në teritorit të plavës dhe kucis. Arsyeja pse jemi mledhë pra është të përkujtojmë dhe të shënojmë një ngjarje shumë të rëndësishme për të kaluarën historinë tonë kombëtare, sa të lavdishme, po aq edhe tragjike, pra 140 vjetorin e betejës së Nokshiqit. Shqiptarët e rezistuan kundër aneksimit të Trojave të banuara me shqiptarë, të dhënë malit të zi. Shqiptarët në udhëheqjen e Alipash Gucis, Jakub Ferit, Sulejman Vokshit, Haxhi Zekës, Filik Çekës edhe Jusuf Sokolit organizuan me sukses rezistencën e armatosur kundër perandorisë osmane, Kongresit Berlinit, gjeqësisht të Austrisë Malazese. Zoti Bardhi theksoi jehunën e betejës së Nokshiqit e cila u përjetësua edhe në folklorin popullor të shqiptarëve në Malin e Zi. Jehona e rezistencës së betejës së Nokshiqit mbriti edhe në këto troje tona, që po ashtu ran me vendimet e Kongresit të Berlinit dhe të Shën Stefanit më përpara në Malin e Zi. Kështu, për betejen e Nokshiqit u këndua edhe këngë. Një e tillë që ekziston edhe sot e kësaj dite, pra mas 140 vjetësh, u këndua edhe në valle, pra Kranjane. Studiusi Ismail Doda vlerësoi rolin e fuqishëm të ymerpresrenit në mbrojtjen dhe organizimin e luftërave për liri. Një ditë mollështore për ne dhe historinë e popullit shqiptar, ymerpresreni ishte një figurë kryesore lidhjes së Prizrenit, i ka dalë zot vetes popullit të vet dhe me dështimin e lidhjes së Prizrenit nga Kongresi i Berlinit dhe punët e tjera, vajtën punë kesh, ymerpresreni si meti tjetër vetëm të depërtojnë në Malin e Zi. Zoti Doda thekson se beteja në Nokshiqit ishte një nga ngjarjet më të rëndësishme historike të shqiptarëve në Maltezi dhe rajon. Kjo ngjarje zgjoj dhe zhvilloj për dijen kombëtare duke organizuar edhe luftrat tjera për pavarësi. Për Zërin Amerikës nga Ulqini, Ali Salej.